Përshëndetje, gjatë kësaj ure mësimi, do të shikojmë një sit e gjatsis, të masës dhe të vëllimit të lëngjeve, të përforcojmë një urit që keni marë gjatë këtyre orve të mësimit. Si dhe një kosisht, të kujtojmë kalimi nga një njësi e matjes në njësin tjetër të saj. Si fillim, kujtoni në fletoren tuaj cilat janë njësit e gjatsis, njësit e matjes së masës, dhe njësit e matjes së nëzërnësis së lëngut. Si kalohet, nga një njësi në tjetërën, nga njësia me vogël në njësin më të madhe, dhe nga njësia me madhe në njësin më të vogël nëse cilën nga rastet. I kujtuat, i diskutojmë së bashkëm. Në njësit e gjatsis. Kujtojmë. Njësia themelore e matje së gjatsis, njësia bazë, metri, simbolikisht shënuar me më. Në Nën fishat e metrit, decimetr, cm, mm. Shumë fishat e metrit, dekameter, hektometer dhe kilometer. Një meter, sa decimetra ka, sa centimetra dhe sa milimetra ka? Atere kujtojmë që një meter ka 10 decimeter, ka 100 centimetrë, ka 1.000 mi millimetër. Ndryshë, një metër, që pjesë e deka është? Që pjesë e ektometrit është? Që pjesë e kilometrit është? Në këtë rast, kujtojmë që një metër është një e djeta pjesë dekametrit, deka një e cinta pjesë, pjesë hektometrit dhe një e mita pjesë kilometrit. Pra një kilometr ka një mi metra, një hektometr ka një qind metra dhe një dekametr ka 10 metra. Për të kaluar nga njësia me madhe në njësin më të vogën, kujtojmë që kryem beprimin e shumëzimit me 10 nëse kalojmë vetëm një njësi, me 100 nëse kalojmë dy njësi, me 1000 nëse kalojmë tre njësi. Që do të thotë? 2 metra. Sa decimetra ka? Me qëfar do të shumëzojmë në këtë ras dyshin? Duke qënë se zbresim vetëm një njësi, atëhere 1 metrë ka 10 decimetrë. Po 2 metra, 20 decimeter. 2 metra kanë 200 centimeter. 2 metra kanë 2.000 mm. Ndryshë, 2 metra, që pjese dekametrit janë? Në këtë rast, po kalojmë nga njësia me vogël, që është metri, në njësin më të madhe që është dekametri. Dhe kur kalojmë nga njësia më e vogël, në njësin më të madhe, kujdes do të kryem veprimin e pjestimit. Do të pjestojmë me 10, nëse kalojmë një njësi në gjitemi një, një, një shkallë, me 100, nëse njitemi 2 njësi, dhe me 1000, nëse njitemi me tre njësi. Që do të thotë, 2 metra është 2 të djetat pjesë të dekametrit. 200 pjesë e hektometrit, 2000 pjesë e kilometrit. Kështu, 8 kilometra. Sa metra kam? Qfarve primi do të kryeni në këtë rast? Shikoni, kalojmë nga kilometri në meter, nga njësia me madhe, kalojmë në njësi më të vogël. Në këtë ras, kryojmë veprimin e shumëzimit. 8 km, duke qënë se 1 km ka 1.000 metra, 8 km do të kenë 8.000 metra. 8 km, sa decimetr ka? Ose ndryshet, 8.000 metra, sa decimetra ka? Përsëri, përsëri, Do të shumëzojmë me 10, sepse për sëri po kalojmë nga njësia me madhe, tek njësia me voglë, dhe ndryshet themi që 8 km ka 80.000 decimetrë. Shikojmë shumë tjetër. 27, më falë, 57 metra. Që pjesë të kilometrit janë, pra do t'i këthejmë në kilometra. Kalojmë nga njësia më e vogël, tek njësia më e madhe. Mos harrojmë që njësia më e vogël është pjesë e njësis më të madhe. Të me thënë, 57 metra, që pjesë e kilometrit ja, në këtë rast, 57-ën do të apjestojmë me një mi. Kujtojmë pjestimin e një numri të plot dhe djetorë me 10, 100, 1000 e me rap. Kur pjestoj me 1000, nga të zhvendoset prisja, të zhvendoset nga i djasta, për në të majtë. Duke me nduar që presja djetore është pas shtatës. Dhe më pas mund të ishtojmë shifra në pjesën djetore sa të duam. Pa prishër vlerën e numrit, nëse pjestojmë 57-ën, Me një mi, do tjetë sa 57 të mitat. Ndryshë, e shkruajtë të 0, presje 0,57 km. 57 metra do t'i kalojmë në decimetra. Kujdes, në këtë rras po kalojmë nga njësia me e madhe që është meter, në njësin më të vogël që është decimetrë. 57 metra. Sa decimetra kanë? Cili është veprime aritmetikë që kryem në këtë rast? Me qënë se kalojmë nga njësia me madhe, tek njësia me bogër, do të shumëzojmë me 10 me qënë se zbresim një shkallë. Pra 57 metra do të kenë 570 decimetrë. 32 metra t'i këthejmë në decimetrë për sëri, shikoni nga cila njësi do të kalojmë, nga metri në decimete, nga njësi a me madhe në njësi më të vogër, do të shumëzojmë në këtë rast me 10, sepse një meter ka 10 decimete, dërsa 32 metra do të bëjmë 320 decimete. Dërsa për të bërë kalimin 32 metrë në dekameter, kujdes, Po kallojmë nga metri në një më të madhe që është dekameter. Në këtë razë do të bëjmë veprimin e pjestimit. 32 metra do të pjestohen, 32 do të pjestohet me 10, me që nëse një dekameter ka 10 metra, ose më e sakë një meter është një të djetat pjeset dekametrit. Rjedhimisht 32 metra do t'jenë 32 të djeta të deka metrit. Të shkruaj të rakto me numër djetor, 3 prej 2, që ledzohet 3 e 2 të djeta të deka metrit. Për të kryer veprimet aritmetike me njësi të gjatsis, e mirash që duhet të kthehen ato në të njëjtë njësi matëse, ose në njësin më të voglë, të dhonë ose në njësin më të madhe dhe më pas të kryim veprimet. Kështu, nëse keni për të mbledhur 73,5 cm plus 35 mm, si do t'i kryinit ju veprimet në këtë rast? Pra kemi, 73,5 cm me qënë se do të mblidhen në njësin tjetër që është mm, do t'i këthejmë këto të dyja në të njëjtë njësi. Ose i këthejni të dyja në centimetër, në këtë rast mbledhori i dytë do të pjestohet me 10, ose i kthejmë të dyja në milimetër dhe në këtë rast mbledhori i parë do të shumëzohet me 10. Në këtë rast do të kishim 735 mm plus 35 mm të këthyra këto tani në të njëj njësi, ju mund t'im lidhja ose t'i zbrisin si pas rasit. Në rasin ton, kërkoj të gjondet shumë e tyre, pra të mblidhni 735 -në, me 35 -në, dhe ju del 770 mm, ose nëse duam të ashprejmë këtë shumë në cm, dryshe mund tjetë 77 cm në versi të kërkesës. Në njësit e masës, kujtojmë, kush është njësia bazë e matjes së që përdoret në matjet e masës. Kujtojmë që njësia bazë është kilogrami, nënfishat e kilogramit dhe shumëfishat e kilogramit. Nënfishat e kilogramit më të përdorshme janë grami dhe miligrami, shumëfishat të kilogramit janë kujntal dhe tonë. Një kilogram, kujtojmë që ka një mi gram. Një kosisht një gram, ka një mi miligram. Një gram është një e mita pjesë e kilogramit. Dërsa një ton ka një mi kilogram, një kujntal ka një qin kilogram, një ton ka dhjetë kujntal. Ashtu se si kurse ke një sitë e gjatsisë dhe të kënjësit e masës për të kaluar nga njësia me e madhe në njësin më të vogël, do të kryej veprimin e shumëzimit. Si pas rastit, nëse kalojmë nga kilogrami në gram, do të shumëzojmë me një mi. Nëse kalojmë nga kujntali në kilogram, do të shumëzoni me një qindë. Nëse kalojmë nga toni në kilogram, do të shumëzojmë me një qindë e kështu me rath. Ndërsa, për të kaluar nga njësia e vogël, tek njësia e madhe, kjetëmon i përgjigjemi pëtjes të shpjes e njësis më të madhe është njësia e vogël edhe, do me thënë, të shpjes e kilogramit është grami, të shpjes e kujntalit është kilogrami, e kështu me rath. Dhe në këtë rast, kryim veprime në pjestimit. Kështu, 32 kg i këtheni në gram dhe në kujntal. I shikojmë së bashku. 32 kg. Për të kaluar në gram, për të këthyar në gram, të të përni kalimin nga njësia me e madhe që është kilogrami në njësin më të vogël që është grami. Duke ditur që një kilogram ka një mi gram, 32 kg do të kënë herë më tepër. Pra nëse shumëzoni 32 me 1.000, do të kemi 32.000 gram. Nëse 32 kg do t'i kalojmë në kujntal në këtë rast. Kujtojmë që një kujntal ka, një, tre, ka një 100 kg. Rrjedhimisht, 32 kg të shpjes e 100 kg vejan, pra 32 kg të shpjes, pjesë e një kujntali janë, në këtë rast, do të kryejmë veprimin e pjesëtimit me një qinë. Duke qënë se një kilogram është një e qinta pjesë e kujntalit, 32 kilogram janë 32 të qintat pjesë të kujntalit. Duke pjesëtuar me një qinë, ndryshën do të kemi 32 të qintat të shkruajtur me numërin djetor, 0 presje 32. 23 gram. Të t'i këthejmë në miligram dhe në kilogram. Atere, 23 gram për t'i këthyër në miligram, shikoni, cili është kalimi që do të bëjmë? Kalojmë nga grami në miligram, nga njësia me madhe në njësin më të vogër. Një gram ka njëmi miligram, rjedhimisht 23 gram do të kënë 23 herë më tepër. Pra 23 gram do të kënë 23.000 mg. Ndërsa 23 gram për t'i kaluar në kilogram. Nga njësia me vogël që është grami, do t'i kthej në njësin më të madhe që është kilogrami. Vetë një gram është një e mita pjesë e kilogramit. Rrjedimisht 23 gram, që pjesë e kilogramit janë, me qëfar do të pjesëtoni në këtë rast, do të pjesëtoni me një mi dhe do të kemi 0,23 të mita të kilogramit. Të shkruaj traktonë në numër djetor, 0,23 për të kryer veprimet aritmetike me njësit e masës, për sëri, do t'i këthejnë ato në të njëjtë njësi matje. Kështu, 4 e 21 të qintat e kilogramit minus 135 gram. Për të kryer këtë veprim, ose i kthejmë të dy numrat që do të zbriten në gram, ose mund t'i këthejni në kilogram. Nëse i këthejni në gram, dhe duke uh, shumëzuar me njëmi, numëri i parë, i zbritëshmi, do të bëhet 4.210 gram minus 135 gram. Duke kryer veprimet, do të gjeni për ndryshesën uh, 4.075 gram, ose të shprehu në kilogram 4.75 të mita të kilogramit. Nëse do t'i kryenit veprimet duke i këthyër në kilogram, 135 gram do të këthehet në kilogram duke e pjestuar me, me një mi dhe do të kishit 4 e 21% të kilogramit minus 0 presje 135 të mita kilogramit. Për sëri do të kryeni të primet. Në njësit e matje së vëllimit të lëngut, ose të nëzënësi së lëngut. Njësia themelore, e bazë e matjes së nëzënësis së lëngut është litri, në në fisha të litrit decilitri, centilitri, mililitri. Një liter ka 10 decilitr, ka 100 centilitr, ka 1000 mililitr. Anasi, ndryshe, 1 mililitr është një e 100 mililitr, pjesë e decilitrit, një e djeta pjesë e centilitrit, ose një e mita pjesë e litrit. Për sëri, ashtu si kur se ke një sitë e gjatësis dhe të kënjë e masës, bërë kujdes, gjatë kalimit nga një siame e madhe, të kënjë siame e vogël dhe anësjetët. Për sëri, kalojmë nga litri në decilitër, centilitr ose mililitër, do të kryen veprimin e shëmëzimit me 10, 100, 1000 në varësi të njësit që do të ka loj. Ndërsa nëse kaloni nga mililitri në liter, kujdes do të pjestoj me 1000, nga centilitri në liter pjestoj me 100, e kështu me rrath. Kështu, nëse kemi 12 e 50 e litrit, ta këthejmë në deciliter jemi në një sin litër dhe do të kthejmë në një sin më të vogël që është decilitri. Duke ditur që një litër ka 10 decilitra, rrjedhimisht 12 e 5 djetat e litrit ka, do të shumëzohet kjo me 10 dhe ka 125 decilitr. Ndërsa për ta akthuja në centilitr do të ashumëzojmë me 100 dhe do të kishim një mi e 250 cl, për ta këthyre në mililitr, kupto që ta pjestojmë. Do ta shumëzojmë me një mi dhe do të kemi 12.500 ml. 2 ml, që pjesë e litrit janë? 2 të mita të litrit. 2 ml, që pjesë e decilitrit janë? 2 të qintat e decilitrit. Dhe 2 ml janë 2 të djetat pjesë e litrit centilitrit. Për të kryer veprimet aritmetike, mund të i shumëzojmë dhe të i pjestojmë me një numër, si për shumëll 12 e 50 e litrit her 2. Në këtë rast, mi afton të shumëzojmë 12 e 50 e me 2, dhe të dali një sija që është e njëjt litër. Ndërsa për të kryerve primet e mbledhjës dhe të zbritjes me njësit e nëzërnësis, për sëri do të kujdesemi që këto t'i kalojmë në njësi, në të njëjtat njësi matëse. Kështu, 4 e 30 djetat e litrit, minus 32 decilitra. Si do t'i kryenit një t'juve primet në këtë rast? Ose duke i këthyar të dyja njësit, të dyja numra që do të, të zbrite, të dy madhësit në të njëjtë njësi matëse, litrë, ose në decilitrë duke i këthyër të dyja në decilitër, do të kishit 23 decilitër minus 32 decilitër, pra numrin par e parë e shëmëzoj me 10, por një kosish mund t'i këtheni dhe të dy në litra. Në këtë rast, numrin e dytë, zbritësin, e pjestoj me 10, sepse një decilitër është një e 10 pjesë e litrit, dhe do të kishit t'kishit e 3 të djetat e litrit, minus, 2, minus 3 e 2 të djetat e litrit, në rastin e parë do të dilte e përfundimi një mbëdhjet dhe dërsa në rastin e dytë të shprejur këpërfundim në litrë do të ishte një e një të djetat e litrit. Në këtë mënyrë, kujtuam një sit e matjes së gjatsis, të masës dhe të nëzënësis. Një kosisht, kalimet nga njësia me e madhe të njësia me vogrë dhe anasjeltas. Provoni në fletoren tuaj të bëni kalimet e njësive të gjatsis nga me e madhe tek kme e vogla të masës dhe të zënësis. Punë të mbarë.